Përshëndetje për ju nxënës të klasëve të 7-a. Jeni me mua, Lindje Hysaj, mësimdhënës e gjuhës gjermane, dhe ne së bashku sot do të vazhdojmë me njësinë e radhës. Sot pra, do të përsërisim leksionin 5, leksionin e 5, Wiederholung, leksions 5. Pra, sot do të vazhdojmë me përsëritjen e leksionit 5. Rezultatet pra, cilat ne kemi mësuar edhe më herë, sot do t'i përsërisim, do të mundohemi të përdorim për emrat vetore pronor, para fjalët e thjeshta dhe kallëzore. Do të mundohemi të përdorim fjali shumë të shkurtra dhe të njohura për ne. Në lekcionin 5 ne kemi mësuar për bështimte, unë bështimte artikel. Pra kemi mësuar për njën e shuar dhe njën e pa shuar. Pas zusammen. Er ganze di artikel. Pra që në shkon së bashko, do të mundohemi të gjejmë njën. Fylla, pra është emër i gjinis mashkullore. Ne kemi ndarë me ngjyra dhe gjini që ju t'i keni më të qarta. Dhe ein fylla është njëja e pashquar, ndërsa te fylla kemi thonë është njëja e shquar. Shire është emër i gjinis femrore. Ein shire, ti shire. Njëja e pashquar, eine, dhe njëja e shquar, di shire. Heft është emër i gjinis asnjëse. Ein heft und das heft. Një fletore dhe fletoria pra. Njëja pa shquar dhe e shquar. Vazhdojmë ushtrimet e radhës. Ein sportasche, di sportasche. Pra, emër i gjinis femrore. Përdim që po mbaron me e. Marke, ein Marker und der Marker. Ein Marker e pashquar dhe der Marker është njëja e shquar. Bështimte und unbështimte artikel. Në ushtrimin e radhës, shrajb di vatër rishtesh, pra do të mundohemi të shkruajmë fjalit sakt. Do të mundohemi të gjejmë se cili emër fshihet këto. Der, Radia kume, besoj që dhe ju e keni gjetë. E shojmë në ndë, das, linal, pra, das linal, radia kume ishte koma, ndërsa das linal është vizoria. E shojmë në tre, di shire, pra janë gërshërët. Dhe, das heft, das heft është fletoria. Besoj që dhe ju i keni gjetur bashkë me mua se cilat fjalë fshihen në ushtrimin. Vazhdojmë me fojën brauchen. Brauchen plus akuzativ. Çfarë do të thotë? Nëse ne përdorim fojën brauchen, do më thonë njën, do të përdorim në akuzativ. Ergänze. Pra e plëcojmë. Nominativ ka qenë rasa emrore. Das ist ein Fußball. Po nëse ne e përdorim foljen brauchen, fjalia du duket në këtë mënyrë. Niki braucht einen Fußball. Das ist ein Schiff. Laura braucht ein Schiff. Nominativ. Das ist eine Lampe. Kati braucht eine Lampe. Gjithmonë ngjyra do të na ndihmojmë që ne ta dimë sakt nëse emri është në gjinin mashkullore, asnjëse apo femrore. Was passt? Çfarë shkon? Er ganze die Verben in der richtigen Form. Pra i plotësojmë foljet në formën e duhur. Foljet finden, haben, kaufen und sein. I kemi foljet të cilat janë të vendosura në infinitiv, por që ne duhet kemi kujdes të përdorim në vetën e duhur. Wie findest du die Sporttasche? Toll, aber du hast doch eine Sporttasche. Të më thonë foljen haben, tani kemi përdorim në vetën e dytë. Du hast. Ja,
Aber die Sporttasche ist nicht schön. Tani kemi përdur foljen sein. I sila është në infinitiv dhe ne kemi përdurur Die Sporttasche ist nicht schön. Ist. Findest du? Foljen finden. I kemi përdur në vetën e dytë. Gjithmonë duke i shikuar mbaresat, duke i përdorur sakt. Ja, also, ich kaufe die Sporttasche. Tani kemi foljen kaufe në vetën e parë. Ich kaufe. Do të vazhdoj me ushtrimin e radhës. Pas ist richtig, unterstreiche. Më thonë çfarë është sakt, ne duhet të analizojmë. Ich möchte ein oder einen Rucksack. Në më thonë këtë rast e kemi analizuar einen, folja mështën, plus akuzativ. Në më thonë rucksack, ashtë amë regjinisë mashkullore dhe në këtë rast një e pashquar unë bështim të artikul bën einen. Und ich brauche ein oder einen Füller. Këtë rast e kemi einen Füller. Hier ist ein Rucksack. Këtu është një çantë, pra këtë rast e kemi ein. Der oder den Rucksack ist gut. Der Rucksack ist gut. Kaufen wir der oder den Rucksack? Den Rucksack ne kemi në vizuar. Nein, du hast jetzt der oder den Rucksack und der oder den Kuli. Këtë rast e kemi den. Ne kemi thënë edhe më herët që foljet, kaufen, haben, në ndihmojnë, brauchen gjithashtu mështën, që ta dim se folja, folja gjithashtu dhe njëja përdoren në rasën kallëzore. Për të shtëpia, Hausaufgaben. Seite 45, Übung 11, pra në faqen 45, ushtrimi 11. Ergänze die Verben und die Artikel in der richtigen Form. Keni me plotësu foljet bashkëmenyet në vetën e duhur. Detyrat e gjeni në Arbeitsbuch, pra në librin e punës. Duke ju falenderuar për vëmendjen, unë shpresoj që ta keni kuptuar nisin që nisa po e zhvilluam. Mirëmbeqje deri në nisin e radhës.